Raporti Odihr për zgjedhjet parlamentare është dokumenti vetëm që Gjermania ka si pikë referimi për 25 prillin. Gjatë një takimi që ministri gjerman për Evropën Mikael Roth zhvilloi me liderin e opozitës Basha, Boris Charles se kritikat ndaj procesit duhet të adresohen në institucione. Ne i besojmë vlerësimeve të Odihr, i cili është kompetent në këtë fushë dhe i cili na ka mbështetur në vlerësimin e proceseve zgjedhore, nëse ato kanë qenë të ndershme e të hapura. Ministri Roth ka theksuar se pret që Partia Demokratike në shtator të jetë në parlament. Unë sigurisht uroj dhe shpresoj që pas debateve të së shkurës të mund të gjendet një ton konstruktiv dhe një qasje me respekt në marrëdhëniet mes qeverisë dhe opozitës. Jam në politikë prej 23 vitesh, kam qenë edhe në opozitë edhe në qeveri, dhe të dy këto elemente janë njësoj të rëndësishëm për një demokraci. Sigurisht që në një sistem demokratik ne nuk mund të jemi armiqtë i njëri tjetrit, por kundërshtar, dhe parlamenti është vendi i duhur për të çuar përpara debatet. Vetë FD-ja e ka bërë të qartë se do të jetë në parlament, por kryetari i Partisë Demokratike Basha i mshoi ide se 25 prilli ishte një masakër zgjedhore. Ajo që i kam kërkuar ministrit Roth, njësoj si gjithë miqve ndërkombëtar, është të flasin dhe të denoncojnë masakrën zgjedhore të 25 prillit para se të jetë tepër vonë për demokracinë dhe për Shqipërinë. Sipas Bashës, 25 prilli ishte edhe një mundësi e humbur për të ecur para në procesin e integrimit. Ky është një proces i bazuar tek arritjet, tek meritat. Dhe për fat keq, në këto zhvillime, si që kemi parë edhe nga konkluzionet e Këshillit Evropian, apo nga rezoluta e Bundestagut, Shqipëria ka mbetur në vend numëro për 8 vite për shkak të mos arritjeve të kushteve të vendosura, të cilat janë rënduar edhe më shumë me zhvillimet e 25 prillit. Gjatë takimit me ministrin gjerman për Evropën, Basha ka theksuar se për Partinë Demokratike nuk ka mundësi më të mirë për të ndryshuar Shqipërinë sesa procesi integrimit evropian.